Çerek shekullin e kaluar është qeverisur gjithmonë nga koalicione. Ku disa parti mbajnë përgjegjësi, disa tjera nuk mbajnë fare përgjegjësi. As për qeverisjen, as për punët që bëjnë ndaj publikut, ndaj qytetarëve, as për shërbimin, për asgjë. Disa parti mbajnë përgjegjësi për çfarë ndodh. Janë vetëm parti që jetojnë për të qëndruar në pushtet, parti që vijnë me atë që i rrjepin popullit, i blejnë votën dhe pastaj shkojnë prapë në qeveri për të vjedhur prapë. Kjo ka qenë historia e Çerek shekullit në Shqipëri. Sigurisht ne kishim shumë të kollaj të hynim në koalicion zgjedhje. Ne kishim shumë kollaj të mblidheshim me disa parti të tjera, të hynim zgjedhje bashkë me ato parti dhe fitoria ishte sigurt nëse do ishte çështje pushteti. Për ne nuk është çështje pushteti kjo histori. Dhe kjo është arsye pse ne kandidojmë pa asnjë parti tjetër në koalicion, dhe kjo është arsye pse ne duam të fitojmë me ju, kjo është arsye pse ne duam të qeverisim vetëm me njerëzit.